Просто гиеш мир. Por
nous devons nous la fatalité pour sa coexistence solidarité de nous. Mirimi, veçimi, praktisja së mundit janë të dhimbje që solidariteti njerëzor mund të zbusë. Pasuria, fama, pushteti nuk duhen konsideruar si brigjet e një ishulli që i ndan njerëzit nga ambienti, duke krijuar modelin e tyre publikave, ata të një kaste dhe tjetërën të popullit, por si një mundësi patlume për të qenë më të ndjeshëm, më solidar, më pranë njerëzve dhe halëve të tyre të përditshme, e shumë më tepër pranë fëmijëve së mbur, familjet e cilëve i mbështesin me vështirësi të mëdha. Të tillë janë edhe fëmijët që huajnë nga sëmundjet e gjatë, të cilët nesër mund të ndihen më të motivuar për të përballur sfidat e shëndetit. Ata mund të ndërrojnë dhe shpresojnë për gjëra më të bukura, falë kontributit tonë në këtë sallë. Realizimi i solidaritetit human është sfida më e rëndësishme me cilën një sistem shoqëror duhet të përballet. Përballimi i kësaj sfide nuk është as i thjeshtë dhe as i lehtë. Përkundrazi, tepër i vështirë dhe tepër delikat. Por nuk ka gjë më rënuese për një shoqëri se sa braktisja e njerëzve në nevojë. Ndjeshmëria, dëmshuria, dashuria, të shprehura dhe të aplikuara me veprime konkrete të atij që akumulon ndaj tjetrit që humbet, me shkurtim distancën, ngjallje shpresë, vetdije pjesëmarrje, në mënyrë që askush të mos e ndjejë veten përgjithmonë të braktisur, është e vetmja zgjedhje. Kjo zgjedhje nuk mund të realizohet thjesht dhe vetëm përmes ndjeshmërisë njerëzore subjektiviste, me kthyrje helare, me meditime, reflektime, interpretime, por vetëm duke ndërthurur me iniciativat institucionale, ligje të mira dhe zbatimin korrekt të mirë. Kjo është sfidë madhore që kemi përpara, për cilën të nderuar të ftuar, sonte në këtë ballë pamirësie, po dua të tërheq dhe të mëndë. Të nderuar miq, tek i drejtohem ndjeshmërisë dhe bujarisë suaj sonde, më vjen në mendje një shprehje e Nën Terezës. Ndoshta ne nuk mund të bëjmë gjëra të mëdha, por le të bëjmë gjëra të vogla me dashuri të madhe. Ndaj, të jeni të sigurt se çdo gjest i juhet për të ndihmuar më të dobët dhe ata që ndjehen të marginalizuar e bën më të mirë, më human dhe më të sigurt shoqërinë tonë. Por edhe se i cilin prej nesh në raport me ndërgjegjen dhe familjen e tij. Në fjalën time, ndoshta mbajta më shumë anën e stobishmes, por nuk dua ta zbe anën e bukur të kësaj mbrëmje.
e cila na zbulon një të vërtet madhe. Atë që mund të mendojmë ndryshe deri në kundërshtim, por mund të festojmë së bashku. Mund të ndihmojmë të tjerët së bashku. Mund të shohim njëri tjetrin në sy në kërkim të gjërave që na bashkojnë dhe jo atyre që na ndajnë. Në shoqërinë mrekullueshme të muzikës shqiptare dhe interpretuesve të saj, pse jo, edhe për të tjerë sonde së bashku një kodverë gjithashtu shqiptare. Me sa duket, e dobishmja e gjenë rrugën për të bërë e bukur dhe e bukura e dobishmja. Një vlerësim të veçantë mirënjohje dëshiroj të adresoj të gjitha tyre kompanive dhe bizneseve që me donacionet e tyre e bën të mundur të mbrëmjet sotme. Së fundi, shpreh falënderimin dhe kënaqësinë time për pranimin tuaj në Qatar, urime, shëndet, mbarësi për të gjithë ju. Gëzuar për shumë vjet. Thank you.
dashur zonja Nishani, të dashur, të nderuar miq, në radhë të parë, ju uroj festa të gëzuara dhe një vit të ri, të mbar, të bardhë, me shumë shëndet e me shumë gëzime. Të dashur, jemi në një mbrëmje ku magjia dhe emocionet po na zën frymën. Një dekor i mrekullueshëm, muzikë, zëra të mrekullueshme, të gjitha në një harmoni si në një simfoni të mrekullueshme. Dhe përmëtej në magjinë e kësaj atmosfere jepet, bëhet ftesa për të bërë donacione për fëmijët me kancer. Do të mendoja se Zoja Nishani dhe organizatorët e kësaj mbrëmje e din mirë artin se si të hynë në shpirtin e njeriut dhe të marrin atë më të mirën, të marrin nektarin e tij. Pasi në këtë atmosferë magjike, shpirtrat janë të trazuar dhe secili prej nesh vërtet do të donte të ishte pjesë e këtij donacioni. Ju kërkoj leje për fare pak histori. Prej më shumë se 30 vjetësh unë jetoj me do të thoja, jeta ime vërtet është shumë afër, jetoj me fëmijët me kancer dhe bashkë me kolegët e mi mbartim vazhdimisht një shqetësim për ta. Një shqetësim pasi shifrat e vdekshmërisë mbeten të larta. Megjithatë, për të mos qenë pesimist dhe për të kuptuar ju pse është shumë i rëndësishëm të dhurojmë të gjithë për këta fëmijë, do thoja që ndërkohë gjatë këtyre 30 vjetëve unë kam prekur, kam jetuar me gëzim ndryshimin e madh. Shifrat janë kthyer në sens të kundër për mirë. Pra nëse do thoja që 30 vjet më parë unë shikoja këta fëmijë me trishtim dhe me hidhërim, tani i shikoj me shqetësim, me vëmendje dhe përkushtohem e tëra me besimin e një fitoreje e një betaje të fituar. Sepse vërtet sot do thoja që onkologjia pediatrike është shkenca ndoshta më shumë se çdo shkencë tjetër që mbetet në qendër të tërë studimeve shkencore dhe çdo ditë më shumë na jep arritje të tilla që rrisin jetëgjatësinë e këtyre fëmijëve dhe premtojnë një jetë më cilësore për këto fëmijë. Po, ndërkohë, shifrat e mortalitetit mbeten të larta dhe ndërkohë, këto arritje në onkologji duhet të përballin një buxhet të lartë, sidomos për vendet me një ekonomi jo të konsoliduar mirë. Pra, dhe në vendin tonë, për këta fëmijë shpeshherë jetëgjatësia e tyre apo cilësia e jetës e tyre cënohen pikërisht nga mungesa të shumta që kanë të bëjnë me një buxhet të pamjaftuar, që kanë të bëjnë me një shërbim të munguar. Dhe për një çast imagjinoni çdo thot për një fëmijë i cili përballet me frikën dhe me misteret e vdekjes ndërsa duhet të rrisë ëndrat e tij. Imagjinoni një familje, një prind që përballet me alternativën që ndoshta fëmia e tij mund të jetojë nëse ai arrin të bëjë maksimumin për të fëmijë dhe humbet gjumin, sepse nuk arrin të bëjë maksimumin. Pra, ndërsa do thoja që është fare e vërtet që dhe në Shqipëri rruga, lufta kundër kancerit të fëmijëve është një histori progresi, një histori suksesi, është e vërtetë, por ndërkohë është një rrugë shumë e gjatë, një rrugë shumë e vështirë, ka shumë për të bërë dhe secili nga ne me fare pak mundim mund të jetë pjesë e një ndryshimi të madh. Të dashur, unë nuk dua të hedh pesimizëm dhe trishtim në këtë mbrëmje kaq të bukur, një mbrëmje e bukur, një mbrëmje rezolitse me zonja të mrekullueshme, me zotëri të hijshëm, çdo gjë shkëlqen, ndoshta në një dashakeqës njërë, në një dashakeqës, ndoshta nesër edhe mund të mendoj dhe të thotë pse gjithë ky shkëlqim kur dihet që qëllimi është ky të ndihmoj fëmijët me kancer. Unë do të thosha që ne sot jemi përpjekur të tërë të bëhemi të bukur se fëmijët tanë kështu na duan. Na duan të bukur që të gëzojnë për ne. Unë për vetëm pas 30 vjet martese për herë të parë vesha një fustan të gjatë të ziu, përpoqja të bëhe me bukur për fëmijët tanë. Dhe sidoqoftë jemi bërë të bukur me pak shpenzime. Dikush ka marrë me qera, dikush ka marrë mua një veshje, pra ne jemi të bukur se na shkëlqen fytyra nga qëllimi për të cilën jemi mbledhur këtu. Jemi të tërë shumë të përfshirë në këtë kauzë, në kauzën e ndihmës për fëmijët me kancer. Megjithatë, për shumë arsye, për mira arsye, gjithmonë të pa justifikueshme, ndonjëherë harojmë.
e lëm në hares këtë kaos ose e lëm për më vonë. Në fakt di që Ermali dhe organizatorët po bëjnë lloj-lloj dredhirash që t'ju prishin mendjen të ftuarve për të dhënë donacione. Do thoja që të mos mundohen dhe shumë. Nuk besoj, jam e sigur që nuk ka njeri në këtë salë, ose jashtë kësaj salë, ose në tërë botën, që të mos doj të dhuroj për fëmijët me kancer. Thjesht, jeta jonë shumë e vrullshme në njëherë nga bënë të harojmë, pra duhet pak kujtes, duhet pak organizim, dhe unë jam shumë e bindur që bujaria juaj sot do shkëlqej më shumë se veshje dhe juaja. Unë nesër do të kthehem si çdo mëngjes në punë dhe do doja shumë të veja në spital me një lajm të bukur. Dhe dua ta mbyll duke thënë atë shprehje që më pëlqen shumë të nënës tonë të madhe Terezë: le të bëhemi të gjithë bashkë dhe ne ndryshimi që kërkojmë të bëhet. Kalon modelizmë zë ullë. Të ullë të më dhe një në marë.
Thank you.